Mirë mërma shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema. Mirë po fillimisht të ju njohim me disa nga zhvillimet kryesore që karakterizuan ditën e sotme. Euleksi mohon taket tërhequr vendimin, për krasit e grupit Drenica paralajmërojnë bllokimin e ÇKUK-s. Ministri Hoxhaj në Ferizaj thotë se Kosova këtë vit antarësohet në tri organizata. Të rinjtë të inkurajohen të dalin sa më shumë në zgjedhjet e 8 qershorit. Euleksi ka përgënjeshtruar raportimet se gjykatësi ndërkombëtar ka tërhequr vendimin e tij për transferimin e të paraburgosurve të grupit të njohur si grupi Drenicës në qendrën e paraburgimit në Mitrovicë të Veriut. Zëdhënësi i Euleksit Blerim Krasniqi ka thënë për Jeta në Kosovë se vendimi i mëparshëm ende mbetet në fuqi duke treguar se nesër paradite të akuzuarit që përbëjnë këtë grup do të dalin në seancë gjyqësore në gjykatën themelore të Mitrovicës. Më herët ishte raportuar se Euleksi ka ndryshuar vendimin për shkak të presionit të familjarëve, por kjo është hedhur poshtë. Organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s e shqetësuar me vendimin e gjykatës themelore në Mitrovicë për transferimin e grupit të Drenicës për paraburgim në burgun e Mitrovicës së Veriut, ka ftuar veteranët e luftës që nesër nga ora 7 e mëngjesit të tubohen në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës në Prishtinë për të protestuar në mbrojtje të bashkëluftëtarëve. Duke konsideruar se ky vendim i gjykatës themelore të Mitrovicës e ka nos sigurinë e Republikës së Kosovës në përgjithësi dhe rrezikon jetën e bashkëluftëtarëve tan në veçanti, ne bëjmë thirrje të gjithë mekanizmave vendore e ndërkombëtar në Kosovë që të ndikojnë në anulimin e këtij vendimi, thuhet në një njoftim të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s. Ministri i punëve të jashtme Enver Hoxhaj në një ligjërat para studentëve në Kolegjin Universum në Ferizaj ka thënë se prioriteti i parë i politikës të jashtme është konsolidimi ndërkombëtar i shtetësisë së Kosovës përmes njohjes së pavarësisë, vendosja e marrëdhënieve diplomatike si dhe antarësimin në organizata rajonale dhe multilaterale. Me këtë rast, ministri Hoxhaj ka paralajmëruar antarësimin e shpejt në tri organizata ndërkombëtare, duke veçuar rëndësinë që do të ketë kjo për fuqizimin e mëtutjeshëm të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Kryetarëve të lagjeve dhe fshatrave të Ferizaj të zgjedhur gjatë qeverisjes së kaluar nuk ju ka zgjatur shumë mandati. Autoritetet komunale kanë paralajmëruar zgjedhjet e reja për këto pozita pas zgjedhjeve parlamentare, pasi sipas rregullores në fuqi mandati i tyre zgjat sa mandati i kryetarit të komunës. Rregullorja për bashkëpunimin e komunës me fshatrat, vendbanimet dhe zonat rurale e miratuar në vitin 2012 zor të zbatohet. Zgjedhjet e një pasnjëshme kanë bërë që fshatrat e komunës së Ferizajt sërish të mbeten pa kryetar të tyre. E ata që më së shumti ka nevojë për përfaqësues janë vetë banorët e fshatrave dhe lagjeve të Ferizajt. Një i tillë, i cili punonte fushën në Neredime, tha se në mungesë të një të pari në fshat, banorët janë bërë pikë 5. Ahmet Hyseni tregon se për çështje problemore me të cilat ballafaqohet fshati, merren secili banor veç e veç, pa kurfar organizime. Ka nevojë, çish s'ka nevojë, po më konkretori që punon për katunin, se jo veç me zonë venin. E kur ka si njerëz, edhe do të edhe me pagu bile, se jo që veç me thonë edhe ai me hes pa tornë. Nevojën për kryetar fshati e shprehu edhe një banor tjetër. Së ku një shpi, si një shpi të këtë damaqin një shpijës, që ashtu edhe fshati du të pas një njerë e uhet që të uhesh për gjonat e mira të këshia, për të cia. Vitin që shkoj, me organizimin e zgjedhjeve për kryetar të fshatrave, u mor organizata Avonet. Ne si rjet Avonet, pasi që ka shku një proces shumë i mirë edhe shumë ju kanë përgjegjë qytetarë këti projektit, ne kemi qu një kërkes të donatori për të na mundësuar vazhdimin e këti projektit që konsiderot një projekt shumë i mirë edhe dohet pa tjetër që në mënyrë mas shpejt të zgjedhën kërëtorë të fshatra sepse ka nevoj shumë sidomos policia e Kosovës që kanë ligjin për me bashkëpunu me administratorë të fshatra këtë ligjin për polici që është që të ketë polis të lagjës që pëquin.
Kryetarët e fshatrave, mandatin e tyre e kanë të lidhur me mandatin e kryetarit e komunës. Pas marjes pushtetit nga kryetari Sfarqa, kjo regulore ende nuk filloj të zbatohet. Zëdhënësi komunës e Ferizaj, Tajm Ferati, tha se zgjedhjet për kryetar të fshatrave, komuna do t'i organizoj pas zgjedhjeve parlamentare. Ferati tha se ky proces do të organizohet me transparencë të plot. Komuna ka mekanizma, ka edhe fonde që do të realizoni projektin, po sigurisht që do të jenë të ftuar dhe do të ketë bashkëpunim edhe me shoqërinë civile dhe me organizatat jo qeveritare me Ferizaj pa potencuar cilat. Po sigurisht që do të jenë pjesëmorëse edhe organizatat jo qeveritare që së bashku të arrijmë të realizojmë një proces të drejtë, mirë fillë dhe ashtu siç e meritojnë edhe qytetarët. Kjo regulore nuk e përcakton kompenzimin e kryetarve të zgjedhur në përlagje e fshatra. Regulloria thot se pagesa për këta përfaqësues rregullohet me një vendim të veçantë të kryetarit të komunës. Forumi për iniciativa qytetare FIQ në një debat të mbajtur sot në Ferizaj me kandidatët për deputet në Kuvendin e Kosovës shtroi çështjet e arsimit, shëndetësisë dhe sigurisë. Përmes këtij bashkëbisedimi, FIQ synon të nxjesh të rinjt nga 18 deri në 24 vjet që të dalin sa më shumë në zgjedhjet e 8 qershorit. Bonja like me 8 qershor. Kjo ishte motoja debatit që organizoi OJQ FIQ sot në Ferizaj. Tëftuar ishin kandidatët për deputet të Parlamentit të Kosovës dhe të rinjt e Ferizajt. Drejtues të FIQ-it thanë se përmes këtij aktiviteti synojnë të nxisin të rinjt nga 18 deri në 24 vjeç që të votojnë dhe që për së afërmi të takohen me kandidatët për ulse në Parlamentin e Kosovës. Flitet shumë për rinin Kosovë, për të ardhmen e tyre, perspektivën e tyre, për zhvillimin ekonomik, punësimin, kështu që ne duam të shohim të rinjt aktiv, duke folur me zë të lartë, duke i njoftur drejtat e tyre dhe duke qenë pjesë edhe vendimeve politike, po edhe vendimarrjeve në zhvillimin e përgjithshëm. Fushat e arsimit, shëndetësisë dhe sigurisë ishin në fokus të këtij debati. Me pyetje të drejtë për drejta, të rinjtë e Ferizajt dëshiron e kuptonin platformën politike nga secili kandidat. Dikush më shpesh e dikush më rrallë, kandidatet me kujdes përgjigjeshin në pyetjet e të rinjëve. Edhepse në debat nuk u paraqit asnjë kandidat për deputet nga PDK-ja, pjesëmarrjen e tyre zëvendësuan disa anëtarë të kësaj partie, të cilët ishin në publik. Përveç pyetjeve, aty pat edhe komente. Jo e ne të identifikum me të keqen, pa nuk përdu të gjithë me ishty në kitë rrugë, sepse ka edhe burrat mirë, dhe dhe ka edhe grot mira, edhe vojzat mira dhe djemë mirë. Mëse identifikoni arsimin me LDK-n, sepse e tha shumë mirë generali, arsimi identifikohet për atë ku me kauzën punëtore. Sa i përket kësaj që po lidheni me Zotin Sforca, unë ju kujtoj se ata djemët edhe grot e mira si dhe kësë, bashkë me Zotin Sforca ju kanë mujtë edhe ju mujtë sa e të kriqë. Përveç PDK-s, në këto debat nuk morën pjesë as kandidatët e AK-s, AKR-s dhe PDAK-s. Debatet e tila, FIQ-i do të organizoj edhe në qendrat e tjera të Kosovës. U tha se ky projekt financohet me fonde të BOE-s. Stagova e Kaçanikut përmes një manifestimi përkujtimor ka nderuar dëshmorët dhe viktimat e luftës së fundit. Sot e 15 vjetë më parë, në Stagovë jetën e humbën 13 civil dhe një dëshmor, ndërsa u plagosën 10 banorë vendas, por edhe nga vise tjera të Kosovës. Stagova e Kaçanikut përkujtoi dëshmorët dhe viktimat të cilët ranë në masakrën e 21 majit të vitit 1999. Edhe pse ka kaluar një dekadë e gjysmë, ata të cilët ishin prezent dhe që u plagosën aty, e kujtojnë atë ditë si të ishte sot. Poeti Ferizajas Rahim Sadiku, derisa rrëfeu për ngjarjen si dëshmitari drejt për drejt, tha se kjo nuk mund të përshkruhet me fjalë. Edhe pse vetë merrem me shkrimi, ende s'ka marrit të përshkruja ditës një merë që nuk ka fjalë, nuk ka si shprejt me fjalë. Diçka që s'ka si shpjegohet në një dhembje pa kufi, ishin gjithë ushtarë, edhe prenturët të ushtarëve në vëdazën botë. Dhe ishte fëmija 7 vjeqari i shokut i mëtë në ushtërstimit, kështu që ajo më dhe kaloj. Dhe kaloj që asë atë njëzorën, s'kishtë më kërgjën njëzorë aty. Pari u vrani të shmurë, më duke ta u plagos, nuk më kitohet bashmirë, lukën, ta një djallin e orqës, e kanë vra, ta na unë jam konë që jam plagos atje ma poshë që konë guri
tash mbetet simboli dëshmitë që janë plagosur gjatë luftës. Unë isha duke e kaluar rrugën me babën atë pjesën anejna, kur pa pritmas unë nuk e kam ditur hiç dhe më ka rarë prunë këtu mes krahorit. Nënën e majt edhe mbrapa më ka dalë. Edhe o koni guri, edhe unë i kam thonë hallës timi, i kam thonë më ka rani gurin, ndërsa aje nuk e ka ditën, edhe më ka ofru ofër, edhe më ka shiku, aje ka po që më ka ra plume muhe. Na e kena humbe dhe babin, babi o konë me neve deri në qatë momente, edhe në më nuk më ditë sen, momente që jam plagos, edhe na kanë që me në shëpi shumë tjetër, edhe babin të mu e kanë marë, unë më nuk ditë sen, vetëm dhe kanë marë, edhe kanë shti, e kanë vra në fakt, edhe kanë shti me në shëpi të djegur. Mjeku i cili atë ditë trajtoi të plagosurit, tha se situata ishte një betejë për jetë a vdekje. Edhe 15 vite pas masakrës që ndodhi në Stakov, kujtimet janë ende të freskëta. Ktu jemi pikërisht në vendin ku ka ndodhur tragjedia, këtë rrugicë. Ka ndodhur vrasje, pastaj edhe minimi i terrenit, kështu që problem shumë i madh ishte edhe tërheqja e plagosurit në për terren minor. Ishte shumë vështirë. Ishte shumë vështirë, edhe ishte një betejë njerëzore, ishte një betejë për jetë a vdekje. Nga një anë të gjithë plagosin kërkuar ndihmë, në anën tjetër ndëgjuheshin krismat, eksplodimet, djegjet e shtëpive, tymi, por ja dolëm disi. Më 21 maj të vitit 1999, në masakrën e Stakovës, jetën e humbën 13 civil dhe një dëshmor, ndërsa u plagosën 10 qytetar, vendas, por edhe nga viset e tjera të Kosovës. Vazhdojmë një çështje problemore. Qendë e ndacak po vazhdojnë të shqetësojnë banorë në pjesë të ndryshme të Ferizajt. Më të rrezikuarit janë fëmijët të cilët duhet të përcillen nga të rriturit kurdo që ka nevoj të dalin nga shtëpia. Banorët të lagjeve të ndryshme të Ferizajt ankohen se janë të rrezikuar nga qendë e ndacak. Në lagjen Ganimeti Tërbeshi, banorët tonë se nxënësit gjithherë duhet të përcillen nga prindërit, sepse ka raste kur janë sulmuar nga qendë e ndacak. Ata thanë se për kundër shumë ankesave drejtuar drejtorisë për bujqësi, nuk u ndërmor asgjë. Rrezikshmëria prej qendëve ndacak është qaqe ngritun, qaqe lartë, që po ka pasur edhe raste kafshrimi qendëve, është problem nëse fëmijët e pasdites nuk përcillen me prindit e tyne, dhimin, shkollë, ose këthimin të shpia, është problem shumë i ngritur, përshkak se ata edhe friga. A këni bojnë kjesë si lagje në? Shumë herë. Edhe? Edhe kur gjeqë. Edhe kur kushtë më kanë dërmo asë njerë. Verë, dhime, na kurë, s'ku dëzoj mu e në të këtira. Koreqë. Asë ku dëzoj me dalë, veshë në poshë mi kjerë. S'ki kjerë, s'ku gjëna asë bokë mi shku me bli. Shumë jenimi të rëzikumë. Shumë herë, shumë rase kemi që e kemi shtu fëmijën. I kemi shpetu se qëndë janë shumë të rëzikshumë. Drejtori komunal për bujqësi, Gjemail Reshica, pranoj se kanë ardhur shumë ankesa në adres të ti, por ai u shpre se disa herë është anulluar tenderi për trajtimin e kësaj dukurie. Që shprej mujtë shkurt kom fillu në këtë proces me bo tenderimin për trajtimin e qëndëve ndaca. Kem pas takimet shumëta, por njerës në këtë formë është ndoshta një formë e reje që nuk është bo dheri me tash, një jemë marrë vesh me një grupë të veterinarëve komunës Ferizajt që do të afillojmë mrena da madhën vesh këtë javë mbyllet tenderi dhe kështu që janë paracit ekipet të cilat janë formu ekipet të posaqme për trajtim të qenë vendacak. Në bugjetin komunal për vitin 2014 janë para parë 15.000 euro për këtë qështje, por jo zyrtarisht mësohet se për luftimin e kësaj dukurie me metodën e kastrimit, komunës i duhet dy fishi i mjeteve të para parën me bugjet. Përfaqësuesja e Kosovës në futboll e ka humbur përballjen e dytë miqësore në arenën ndërkombëtare kundër Turqisë me rezultat 1-6. Mysafirët golin e parë shënuan në minutën e dytë të ndeshjes. Në minutën e 33, Turqia shton e përsin në 2-0, ndërkaq Kosova e ul e përsin në 2-1 përmes Albert Bunjakut. 5 minuta pas fillimit të pjesës së dytë, Turqia shënon për 3-1, kurse në minutën e 55, rezultatin ngritet në 4-1.
Turqia ka shënuar edhe në minutën e 76 për 5-1 dhe nga penaltia pak minuta para përfundimit të takimit për rezultatin përfundimtar 1-6. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.